Se tocchiesce. Qui nelle recessioni. Ehi, qui è malade. Ci sono le chiese, bro. Ehi, c'è il rispio che calzai. Te ne siete un po' sempre, ma sto neanche me. Ihu, ma vedi anche una per niente, me. Dhe të mordëm është ta. Shka mu mërë burë apet fjesta? Ndi. A? Apet fjesta? Apet dishka, zisha pa dishka. Shka mu kanë mërë kështu këta njerëz, mërë zoti mërë. Knash, lume tjo, lume tjo. Ej, që sojmë nga juve, nga e qatë bashkimin. Por të të ledu tim dhe që e di avistash. Hortikultura, ja, investigimi, ja, dishka. Jo, që e shu që jam. Po ledzën dhe i syfer natën, aj. Ja, keni avancu hana me TikTok, e sënë. Ku, ku, bët, isha kun të bërë. Pa, gan, më të dhe dishka. A dinat forën me Arusha dhe me Indi Jong? Jo. A se një kukurra? E ku? Ona dhe ditë ka po më doke. Jo, veç po më keshë me Arushe me Indi Jong, që po dhukë. Shumë e forë, to, se dashda me lio temën me qatë forë, po s'pe ditë që. Hajde, hajde, kalzon a forë, njerë ta ne lidhëm. Oh, okay, shqiptarë e gjermoni këta, din që janë kona një sama brazës, këtoja. Edhe një kone sama brazës. Tash, kush të konë me nëzoni Indi Jong, kërë mi janë ty komën Arushës. Po ma qëpaj Arushës mi janë ty komën. Po? E në Amerikoni e hana, Arusha, e në Gjermani, që ashtu, shqiptare i kysh pas pështil, tha, e, ja thaj komën Indi Jong, këtë e në zunë i Arushën. E shke ka po shqiptare Arushës kërë kanë zonë? E ka re. Edhe, u në tështë kisha koni pa dëgë shumë, kisha shku mi ashtu i komën Indi Jong, këtë e më të re Arushë. On më të mbëti se i arej, o të sishe pash arej. Po po e rej, thash dhe unë e rej me dik. Qre, ona është e rej, po është e majtë kështu. Sko të kalu më shumë. Unë jëmë flok e Zvitrës. A si që i ka arru papushat në gepek? Që i le vëmë gotë, që apo? Notën. Mama. Ku nata pa shkun në restorant, a vëdim? Po? I figurit e dyja dy konata, atë në menitarë, se më tha vish njana, njana s'po shkëm, se më i bjetha serve, po tha mi ka morë dhamë të e konata. S'ku shë dhe me ardhë. O, është një video për ty, nesë, s'po kalë zëjë, mami. Se një me rama shumë e forë, për shumë është martë. Jo, jo, hajde, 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 jepje, jepje. Paga, lepë. Hajde, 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 s'o knashem. Shko një qift, atë në kësit më shumë, një plak në shtanë. Edhe po lipe e plak i supa e plaka mi zhvici. Okej, bjef që në kamarierin, mas një kohë të tjerë në kamarierin, a e plaka tha mu, bima një supë, burë e tha mi zhvici. Pa në rego, bërë plak e tha, përë përë si njerë supa, dhe. O tha, i në të hongë me një parë dhambë. E shkove, dhe të kja mu shpore, shkoj të shpijet. Ej, po t'kaldzej, do me thonë sot koke, mos ga për me shku në shpijet qështu, ej. Kejt energjin ma ke hargju në shko, t'i shko në shpijurë, po qona ma steje së në rima. Ba, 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 qa po t'deshe dhe ti, po letëzejshë në atër edhe ti. Ej, t'a që këmni me letëzhu edhe në t'inzë. Mos i kaldzej shpijet, ej. Jo, jo, vi që to me arush mu shë amjo kaldzej se në E, shimi. Falinderit shumë. E, shimi, shimi, pluga, vaj, e, hojre, dof, mirë.